dy, konkurent në politik, konkurent dhe pagaluar 24 orëshi edhe sa i takon emisioneve, podcasteve. Flasim për Edi Ramën dhe Sali Berishën. Me njëherë, mbasi Edi Rama njoftoi se do të ketë një podcast të ti të tituluar Flasim, teksa do të intervistoj personajët të ndryshëm brenda dhe jashtë politikës, në mbrëmjen e djeshme ishte Sali Berisha, ai që na prezantoi me Jeta përtej politikës, podcastin e tij që duket se e ka menduar në fakt qysh në dhjetor, teksa ai shfaqet në një video dhe ka pemën e Krishtlindjes, aty në krah. Do të jemi në këtë diskutim në pjesën e dytë dhe në pjesën e tretë për të kuptuar që nuk e di, jemi ne gazetarët, është media ajo që i ka zilepsur për të hyrë në këtë rrugë dhe për të bërë intervistuesin, janë mërzitur vetëm me politikën apo se cili në fakt pritet apo është misioni tyre, ndërsa i gazetarëve dihet, i një politikani që do të bëjë dhe intervistuesin, do të mundohemi ta zbulojmë dhe të parashikojmë në pjesën e dytë dhe në pjesën e tretë se cili është misioni. Ndërkohë që në pjesën e parë do të jemi me një vajzë, me një vajzë shumë të talentuar, personazh i veçantë që nuk e kemi shpesh këtu në mjedisin ton, pasi ajo jeton në Belgjik me shumë arritje, pavarësisht moshës së saj të re, gjysmën e saj e ka këtu brenda shtëpisë së Big Brother VIP, por sot flasim për të dhe për mallin e saj, por edhe për kritikat apo këshillat që i kanë ardhur nga babai për gjatë gjithë këtyre viteve. Shkojmë në atë këndin kaq familjar të familjes Saliaj, por që sot nuk është Roberti aty, por është Gala! Përshëndetje! Gala, vetëm 17 vjeç, po me shumë arritje, besoj të bën të gëzuar, e shijon këtë sukses, apo ke kërkesa shumë të mëdha ndaj vetes? Po, kam shumë kërkesa. Edhe për mua kjo, okay, mund të jetë një sukses, po nuk është, nuk jam aty që dua të jem akoma. Kam shumë, po e shijoj çdo gjë, gjithmonë. Dhe më vjen shumë mirë. Gala, për shumë pak vota, ti do të kishe qenë përfaqësuesja e Belgjikës në Eurosong për 2023-in. Juria profesionale madje të zgjodhi ty, por me shumë pak vota ishte publiku që bëri pastaj ndryshimin. Të vjen pak keq? Tani nuk po vjen më keq, po aty në momentin you know, you really, when you're there and there is a big chance of you winning, ke shumë shpres, edhe kur nuk fitova, ishte një milisekond që isha këshu, ah, what? Edhe pastaj thash, okay, it's life. If it happens like this, it's meant to happen like this. Qartë, ndërkohë që isha aty, normalisht e mendoje, pra, që mund të fitoje. Dhe, po, pa tjetër. Si për pak fare, do më dhënë, të erdinat, me gjitha të kjo është jeta. Si që the ti, po kjo është jeta dhe ti e vetëm 17 vjetë, kur ke arritur kaj shumë deri tani, gjithë të mirat i ke për para. Në familjen tuaj, nga video që ndoqëm në insert, luan në piano, këndon me Robertin, babin, nuk e di si e thret Robert apo babi, si thua? Papa. Papa, me papën, me të këndoni shpesh? Jeni familje që dëgjojnë zërat e ju të dyve duke kënduar bashk? Po, nuk është shumë serioze, jemi gjithmonë duke kënduar e duke bërë shumë jams. Shiko, një situatë është ku jemi në guzhinë, duke guzhinu, pastaj unë bëj një beat, bëj që nëtë edhe aji filon, këndon, është me shumë një joke, it's not serious, but we make a lot of noise.
Juve do më shumë luani, bëni shakara me njëri tjetrin edhe ka edhe shumë zhurmë në shtëpinë tuaj nga ana tjetër. Ma merr mendja kënga shqiptare, Gala, për shembull që ti e këndon më shpesh me Robertin. Cila është? Ose që bëni këtë xhemin, këtë kombinimin, këtë lojën muzikore me njëri tjetrin? Kishin një këngë shqiptare që të dy na pëlqen shumë, është nga Era i Strefi, është Baby. I love it so much. Jo, mirë që t'u kujtua, normalisht edhe kaj, se unë e di që ti shpresh shumë mirë në anglisht, në frengjisht, kuptohet, por edhe në Shqip, po më vjen mirë që po e mbajmë të gjithë intervistën deri tani në pjesën më të madhe. Po provoj. Je shumë mirë. Qetëso, jemi shumë mirë. Të kënduarit, që shprej cilës mosh ka nisur, pra që ti e mban mend? Isha gjithmonë një gocë që këndonte shumë, po më duket se kuptova që muzika është për gjithmonë, kur fitova Voice-in në 2020, po ka 3 vjetë. Aty kuptova që me vërtet e kam pasion muzikën. Roberti Papa ka dashur që ti të merresh me muzikë, të ndjekësh hapat e ti? Po, më duket se po. Të duket, apo je bindur apo jo? Po, jam e bindur, po edhe prindrit i kisha shumë free, nuk, I didn't have to do something as they wanted to do, me to do it, por gjithmonë e kisha një upbringing shumë artistik, gjithmonë shkoj në ekspozit, në për koncerte, so I think it's natural. Ta ardhur në mënyrë, do më dhe nëshe natyrshme, pra gjithë edhe interesi ytë që ka qënë, që ndiqe koncertet, shkoje, shikoje, këngëtarët. Muzika që ti bënë, është një muzik që krahasohet me këngëtarë të mëdhenjë, pa një muzik që është deri diku edhe vështirë për të kuptuar, pra nuk është kjo muzika komerçale. Po, për mua, I don't know, nuk e kuptoj shumë një muzikën time si njerëzit e tjerë. Shumë më thonjë që nuk është muzikë komerciale, edhe e kuptoj. It's like that, it's just an expression of my feelings. And some songs happen to be more commercial than others. Qartë, ti nuk e ndanë dot, pra komerçale apo jo, thjesht është mënyra se si ti shpre gjithë ndjenjat e tua, në përmjet muzikës, në përmjet të kënduarit, nga ana tjetër pikturon, filmin gjithashtu, ke pasion. Po, exakt. Kam bërë një short film. Një film me trashtë shkurtër? Po, mundet që ta postoj në YouTube, është një film shumë wholesome, është një dialog between me and my dad, edhe... Një dialog mes teje dhe babajt? Babit, po. Edhe flasin për gjëra shumë deep, si vdekja, edhe... Pa është very cute, I'll post it on YouTube, and then you can see it. Me tema të thella, pra trajtime të thella, letë themi më... Po është, ti luan aty, pra përveç se je aktore, edhe e ke krijuar nga ana tjetër? Ti je regjizorja? Po. Në fakt, e bërë filmin për shkollën, sepse tani jam në vitin e fundit, edhe gjithmonë për ta mbaru shkollën bërëm një projekt, edhe kjo ishte projekti im.
E qartë, pra në kuadër të shkollës edhe të projekteve që duhen realizuar për të, e ke bërë edhe këtë krijim. Kur të rritesh, është një pyetje që e kemi në shqip, çfarë do të bësh? Por unë dua të pyes, mund të jetosh me muzikën? Pra e shef veten muzikante profesioniste? Po. Pa tjetër. Me gjithë tyre pasioneve, talenteve të tua, Kristi, vllai, çfarë të thot, ku të kam mbështetur më shumë? Çfarë të thoshte, do më deri sa ishte jashtë shtëpisë së Big Brotherit, e kam fjallën. Është shumë, gjithmonë ka qenë shumë racional. And he doesn't sugarcoat anything. Është shumë down to earth. Edhe po, gjithmonë më supportante të shumë tek voice-i, me muzikën time, me vizatimet, me gjithdo gjë. Pra një djalë me këmbë në tokë që ka qenë gjithmonë mbështetje për ty. E ka bërë Kristi këtë vllajën e madh që kujdesej për ty nga ana tjetër, të thoshte çfarë të bësh, çfarë të mos bësh, apo? Po, edhe gjithmonë kur kisha një argument me prindrit, Kristi ishte aty për të zbut situatën. Për ta zbutur situatën. Po tani, ke patur ndo pak kohë për ta ndjekur brënda bigut, brënda shtëpis? Kam ndjek një prime në filin të bigut, po nuk është që kam kohë për të qikuar një show, tani ishë me shumë pasion, sepse më duke që bigu, you need a lot of, you need to be devoted to it. Edhe nuk më intereson. Po mos mendojnë që do i mbetet pak hatri, do mërzitet Kristi, kur të dalë dhe të digjoj që ti nuk e ke ndjekur? Jo, nuk do mërzitet fare, sepse aji e di që nuk shikoj televizion. So, kështu që e ka shumë të qartë, që kur yri e dinë. Na, he really didn't care about it. Janë darë portat në familjen tuaj, është Roberti angazhuar, ti vazhdon dhe mire bën me gjithë projektet, planet e tua. Ama, nga aj sa ke mundur, sa ke digjuar në shtëpi, që ka folur Roberti, apo që mund të kesh shkruar të tjerët, si do të quaje gjithë lojën e ti aty brenda? Lojën e Kristit. Po, lojën e Kristit, gjithmonë. Të mendojemi, që atë të themi për vlajin. Kam digju që Kristi gjithmonë në shumë do të bëjë debate edhe një qikë filozofik edhe bëjë bëngjim, me duket. I don't know, man. I really don't know much about the show, but po me duket që gjithmonë nuk meret me shumë ka gossip. Me nuk meret me thashe theme. Këto e ka marrë vesh. I think so. Nuk meret me thashe theme. Mirë. Gje e mirë kjo, apo jo? Po, gje e mirë, si që edhe ku shikova një qik gabigu në finim, ishte vetëm thashe theme, fake. Okay. It's alright, like, është televizion i til, po, vaja. Prap nuk është për ty, bën shumë mirë, bën shumë mirë, edhe për moshën tënde, Gala, ti je shumë në regull, pavarësisht se ke vllajën aty brënda. Me gjitha të, në qovë se Kristi do të shkoj deri në finale, ti do të vije në Tiran? Po. Aty popre, aty motra për vllajën, pasaj më bjen keqë. Po është edhe sëse gjithmonë në Shqipëri, I love to come to Albania. So if I have the opportunity, yes.
Ti të pëlqen vi Shqipëri, kështu që nëse do të jetë ajo mundësi, pse jo, patjetër, patjetër. Ama në planet e tua që lidhen qoftë me muzikën që ti bën dhe gjithë angazhimet e tua, cili është i radhës? Pra, plani më i afërt që ti ke për veten tënde? Një single të ri që do vi, më duket, nga fund aprilit, ose beginning of May. Pra, o fund i prillit, o fillimi i majit. Një këngë e re. Do të jetë në anglisht, në frëngjisht, apo ndoshta në shqip? Anglisht. Anglisht. Anglisht, gjua ku ti edhe shprehesh më mirë dhe e ndjen veten. Gala, unë të falenderoj shumë që ishim së bashku. Shumë faleminderit. Edhe të dëshiroj vetë që suksese, lart dhe më lart dhe të përvajsosh Belgjikën, Shqipërinë, nuk e di, Maja ta arrish. Thank you so much. Faleminderit, faleminderit të. Të përshëndes. Faleminderit. Ciao. Shkojmë në një ndërprerje publicitare, flasim dhe jeta përtej politikës. Misioni i dy politikanëve rival ndaj njëri tjetrit gjithjetës që shkon edhe në këto platforma të rrjeteve sociale apo YouTube-it, kudo mund të postohen, por cili do të jetë misioni i këtyre politikanëve që do të bëjnë edhe intervistuesin nga presim nesër pas nesër kur do ta shfaqin, kur do ta publikojnë podcastin e tyre, diskutojmë në pjesën e dytë me shumë të ftuar.